Shqetësuese mbetet situata infrastrukturore në shumë hapësira publike në disa lagje dhe zona të Durrësit, madje edhe fare pranë qendrës së tij. Janë hapësira të gjëra publike mes ndërtesave të shumta, të lëna krejtësisht në mëshirë të fatit. Pamjet në ekranin përkasin një zonë të banuar në lagjen 17 të Durrësit, ku dhe si shihet, një shi i lehtë pranveror ka mjaftuar që rrugët këtu, nëse mund të quhen të tilla, të mbulohen nga pellgjet e ujit dhe balta. Të shumta kanë qenë ndërtimet në këtë zonë vitet e fundit, por shteti nuk ka bërë asgjë për të krijuar infrastrukturën e nevojshme për këta banorë, aq më tepër ku në këtë zonë nuk mungojnë dhe institucione të ndryshme shtetërore. Po shqetësim se që këtu në radhë parë nuk ka kanalizime të rregullt, për që zehen edhe nuk pastron ashtu si duhet. Ata fusin ka i tele, shoh, ata arrin 2-3 ditë prap zehen prap ata. Dhe që këta gjithmonë shikojnë atje ku ka popullat shumë, ku ka dukje, ku atje ku nuk ka për shembull, nuk ka dukje, janë bënë shefta, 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 nuk janë, po nuk shikohen me imësish. Ata tu i qik, shi i bi, bëhet mushet plët. Në kjo është kryesore, për ata shikohen interesit, vetë nuk shikohen interesit qytetarit. Shqetësim është kjo rruga për faktin, sepse këtu kalojnë shumë makina. Kalojnë makina një, kalojnë nxënës që vinë, shoqërojnë prindit me makina e tjera e tjera. Megjithatë, ne duam shpresojmë që kjo rrugë mund të rregullohet. Ka mundësi të rregullohet. Durrësi ka shumë rrugë dhe kjo gjëna e shëmton atë bukurinë e qytetit. Etur që shqetësim si mund ta shofësh thjesht si u të vret, domethënë jo më kputca ose shumë shqetësim, sidomos fëmijët. Por çfarë të bëjmë ne të shkretët? E shof shumë, më duket si fshat, jo qytet, por që këto janë kushtet, asi gjëmë. Taksat e paguara nga qytetarët, shteti duhet u kthejë në shërbime dhe investime publike për të garantuar një standard më të lartë jetese, ku dhe infrastruktura mbetet ndër më të rëndësishmet në garantimin e këtij standardi jetik.